Shiqo xhamati jam i ndarshëm, çfarë pike përdor shejtoni, çfarë strategjie të rrezikshme për rënimin e besimit tan. Njëna pike e avretit, pika tjetër që rroki ai, laku i tjetër që e kapi ai për me tradhtu babën e njerëzis, e përdori për hershmërinë e tij. Do thot, dëshirën e madhe të njeriu të cilën Allahu e mjellin e te që tjetoje për herë, këtu edhe aje që e li këtë derë, tha prej kësa i pejme, tha nuk ju nali për që tërsen, përveç se me ju bo juve të përherëshëm. E pra, nëse hani prej kësa i do t'jenit përherëshëm. Që shka njeriu qef në këtë botë? A pak me jetu edhe me shkua me jetu gatë, cëllën e ka merak? Shka të thot ti e vetë vetë jam renda? Që unë e për tabini letër, për thomë qire kur dilish për gjami e të kundrat ka me dzateta i shoqi. Qëtë në gjami këtu? A më në mëngonë, mua e di shka e më do thonë të anena. Një lajmë, dhe ti e kje fundin të këpucët. Më së qëtë e thot, kjo ka ndo, ka ndik njerëz mirë rap, ka ndes në kursi, ka ndik në midis gjamiës, ka ndik, po desin në kafe, në balon, në aeroplan, në tokë, qa prish punë fare? S'prish punë fare, heq. A ke qef me jetu gat, a ke qef me dek kër i ke një 25 veqara, 30? Jo. 950 vet, ka jetu nuh i ka vdek. Hala ka pas qef me jetu. Me paslon të rishtir rike. Ska problem. Njerëzit kanë qef me jetu gat. Ka thonë një djetar prej djetar dhe rahmetullahi ta'ala ale i ka vdek shahid. Emrin e ka sejid. A i tha kështu në komentin e këti ajeti. Tha pse njerëzit në gjoni mirë. Pse njerëzit s'po kanë mundësi me realizu me fuqit e veta për me metë për dajma, për martohen ka i zbojnë fmije të ne. A i gjali jem, ta kish në lonë bre njo. A i ta kish lonë njo, a i ta kish lonë njo, për do me jetu ndryshe. Vetë s'mujtët fizikisht me metë këtu, po ka gjetë rrugën ndryshe në përmet ta kish në lonë një nesel, ta kish në lonë një damazlëk. Ama damazlëk? Ama damazlëk? Le, ne, elam damazlëk, në më një armone. Për qëtëra ka po shkojmë. Ta kish gzube që ketë fa zengi lëki, dish një ke gjimë stok. Edhe një vlag, ato ta ne adin shka vlogi? E mësojnë kërë dalim, bëgjami, i pitin këtë qërë shka vlogi. Di lop, kalpta, edhe një vlag, edhe dish një këtok të papunu që 15 vetë, ta kish gzuaj, masaj. Ama pun, ja, ama interesanta, që njeri këta e kamera, këta se një e kërkush, se e kam renda, shejtoni mu këtë dere që li të ademi, ta prej i kësaj pëmës që piju nalë zoti, hani si të duni për dajma me metë. Ha këtu, e tani edhe kjo fjallë nuk qënë me harru pak se Allah u këshiloj ndrisha, kjo fjallë qënë me harru se Allah u tha mos ha, izgatën durt. Izgatën durt. Allahu Gjelle Gjelalu tha, alam anhakuma antilkuma shajara, fa unë as ju ndaleva ju vedi prej kësa i pëme. Po i tha Allahu me edeb, i tha me kultur matë lartë, i tha me edeb matë lartë, zotriut. Në gjënë e tha, unë as ju ndaleva, nuk je qojni me lajke, tha, nuk i tha shko praja dorën. Jo, tha, nuk i tha shko birin që kiqë. Tha, alam anë hakuma, antilkuma, shajara. Tha unë as ju ndaleva ju prej kësa i pëme, ju dhja.